Projekti i furnizimit me ujtëpishin për zonën bregdetare të Talës në njësin administrative shënkoll të bashkisë Lezhë është në përfundim e sipër. Vlera projektit të këti ujësilësi me investitor bashkin Lezhë shkon në 657 milion lek i cili do furnizoj me ujtëpishin 24 orë pa ndërprerje gjithë vijën bregdetare të plazhit të Talës dhe familjarët e 5 fshatrave të njësis administrative shënkoll. Kanë përfunduar punimet në hapjen e rrjetit të kanalizimeve dhe shtrirjen e tubacioneve të të gjitha përmasave deri tek abonentet familjar. Në këtë mënyrë, i gjithë rrjeti shpërndarës me gjatësi prej 75.000 metrë linar po i afrohet finishit. Hidraulikët dhe specialistët janë përqendruar në lidhjet familjare dhe vendosjen e kasetave me aparatet matës të ujit pranë çdo shtëpie. Një tablo më të qartë rreth ecurisë së punimeve bën inxhinieri Eregis Topi. Projekti për ndërtimin e ujësjellësit të shënkollit dhe zonë bregdetare të Talës është drejt përfundimit të ti. Deri në këto momente është bërë shtrimi i linjave kryesore të cilat janë nga dimensionet 560 deri në 25 të cilat janë lidhjet përfundimtare që do jenë për familjarët. Jemi fokusuar për shtrirën e linjave shpërndarse familjare në të cilat po vendosim edhe kasetat me matësat dhe rakorderit për katëse. Janë ndërtuar dy puse dhe në javët në vazhdim do ndërtohet dhe pusi i tretë. Së shpejti do fillojmë dhe me rehabilitimin e rrugëve të dëmtuara, pra do filloj riasfaltimi i tyre. Inxhinieri Prankola, zbatuës i projektit të shpimit të puseve, ndërtimit të depo së ujit e stacionit të pompimit, flet më konkretisht për kapacitetet e furnizimit të këtij ujësjellësi. Këtu jemi në vendin e ndërtimit të pus shpimit nr. 2 për ujësjellësin Tale Shënkoll. Në projekt janë tre puse shpimi, të cilat do të garantojnë furnizimin me ujë të pishëm të kësaj zone për 24 orë. Aktualisht kemi ndërtuar dy puse të cilat kanë kapur shtresat ujëmbajtëse dhe garantojnë sasinë e plotë të ujit që nevojitet për këtë objekt. Këto puse do punojnë me pompa rreth 100 litra në sekundë dhe do e transmetojnë në depo në ujë të pishëm e cila ka një kapacitet rreth 4000 metër kub. Me një stacion pompimi do të bëhet edhe furnizimi i të gjithë zonës banorë. Banorët e kanë mirëpritur këtë investim të bashkisë Lezhë dhe shprehin vlerësim për punën e bërë. Kur kemi ra këtu ka qenë kushtet shumë të vështira. Dorë është vu dhe po vihet, ta është 2 vjetë, është nga kryetari bashkisë të Lezhës, që e ka marë seriozisht, do me thënë duke fillu nga ujë pishëm, se këto janë veprat kryesore. Ujë pishëm, që në gjdo lagje, në gjdo rrugë, ka kanalet edhe i po instalon kasetat për çdo shtëpi. Po përveç kësaj është bërë rrjet elektrik me standarde. Problemet më përpara kanë qenë të vështira për ujin kur kemi ardhur këtu, por i falenderoj i Pirinëron për punën që ka bën. I kanë sjell kasetat, i kanë montu, i lumshin dorë, si kanë ndërsh në merr. Pas 27 vitesh që un jam banor këtu, po verehen këto dy vitet e fundit ndryshime dhe vetëm ndryshime. Tani po vazhdojnë ujësjellësi i ri, me të cilin ndjehim më të vërtet knasi dhe mundësi jetese shumë më të lakmushme dhe më të mirë se sa deri në ditët e sotme. Unë jam shumë mirënjohës dhe autoriteteve bashkiake, veçanërisht edhe zotit Pirinëreu. Ndërkohë kompania ndërthuese ANK që po kryen punimet cilësore në këtë objekt po ndërhyn në riparimin e dëmtimeve të shkaktuara në rrugët e fshatrave, duke marrë përsipër të asfaltojë çdo segment të dëmtuar para fillimit të sezonit turistik të këtij viti. Ujësjellësi i ri pritet të përmirësoj cilësinë e furnizimit me ujë të pishëm për banorët dhe të rrisë standardet e infrastrukturës turistike për pushuesit e bregdetit të Talës.